Sot lideri i Partisë Demokratike deklaroi në një konferencë për shtyp për reformën në drejtësi për zhbërjen e saj, tha zoti Berisha, dhe të angazhohemi ta çojmë në Komisionin e Venecias për rishqyrtim. Çfarë do të thotë kjo? Unë e kemi shprehur prej vitesh që reforma në drejtësi u konceptua, u realizua, u implementua me synimin që Edi Rama ta kap dhe ta përdor për interesat e tia politike. Më shumë dhe ka në burg, gjitha, nga spaku, më shumë ka marë njërzit e vetë. Shiko, ka kapur njërës të niveleve të poshtme, të cilët nuk ja prekin bazën e pushtetit. Keni parë që të kapet në një kokër e rëndësishme, nëse mund të shprehem kështu, nga Partia Socialiste për inceneratorët, për shembull, për inceneratorin, deputet. Zëvendës kryeministrin ishte ta bënte kokë turku për inceneratorët dhe për problemet që patën, mendohej që dosjen e inceneratorëve e kishte rrjedhur zëvendës kryeministri, pra ishte një, si më thën, një goditje për t'i dhënë si pas tyre atë që ai meritonte. Pra, nuk nisej nga parime dhe qëndrime principale që po luftohet korrupsioni, se po që për inceneratorët duhen kapur, të fillosh që nga kryetarët e bashkive të bashkive ku Elbasan, Fier, Tiranë. Kryetar bashkisë, skandal jashtë shumë kryetar bashkisë. Asnjë prej tyre që ka lidhje me inceneratorët. Do të kapësh, kap kryetarën e bashkisë të Tiranës. Pastaj tek inceneratorët koka është Edi Rama, i cili ka firmosur 17 dënime se janë ato në një ditë, njëra pas tjetrës. Kështu që për të qenë serioz, pastaj për vjedhjen e zgjedhjeve, merr dy dosjet e famshme. Cili nga ministrat që doli në ato dosje është pas hekurave, po kryeministri vetë që del edhe ai në komunikime me për manipulimin e deformimin e rezultatit zgjedhor si në Dibër ashtu edhe në Durrës në zgjedhjet e përgjithshme që shkuan më pas. Po si mund të zhbëhet reforma në drejtësi kur 140 deputet kanë ngritur dorën për të reformë? Shiko, reforma kur u votua nga 140 deputet u votua me mendimin që do të shkoj si pas asaj që ishte rënë dakord bashkërisht. Dhe kishim 7 ligje të cilat duhet votoheshin me konsensus. Nga këto 7 ligje do të rrithnin të tërë organizmat që janë sot pjesë e korpusit të sistemit të drejtësisë. Vetëm një ligj është votuar me konsensus, ai për spakun, për ngritjen e spakut. Të gjithë të tjerët u votuan në mënyrë të njëanshme nga motoranca dhe u formuluan dhe miratuan sipas interesave të tyre. Në të gjithë institucionet e reja që u ngritën, përfaqësimin e morën njerëz të majorancës. Tani këto arrestime nuk po tregojnë që po jep rezultat kjo reformë drejtësi. Flas nuk flas për majorancën. Un shikoj thelbin. Sot kemi drejtuesit e tre partive politike të opozitës, tre kryesoreve, të cilët janë nxjerrë jashtë zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Pse janë nxjerrë? Eksaktësisht për t'i dhënë një avantazh Edi Ramës që t'i marrë këto zgjedhje. Nuk zhvillohen zgjedhjet, higjen nga mendja, nuk zhvillohen një lloj si tjetë Sali Berisha në fush betej, edhe si tjetë në arest shtëpiak. Apo si tjetë Ilir Meta i arestuar në burg dhe si a i të ndodhet në aktivitet normal politik. Qëllimi është më së i qartë që t'i jepet avantazh Edi Ramës për zgjedhjet e ardhshme. Dhe për ta mbyllur, zoti Spao, mos ndoshta po shpenzoni më shumë energji ndërkohë që zgjedhjet janë në prag, pasi me sa shoh ka filluar fushata në anën tjetër. Shikoni, paralelisht po punojmë edhe për zgjedhjet dhe kjo është një pa lider e keni shumë të vështirë, besoj tani. Një konstatim i drejtë. Do të thënë që duhet punuar fort edhe për mosbindjen civile, por edhe për t'u përgatitur për zgjedhjet e ardhshme. Dhe në këto çështje kemi diskutuar midis nesh edhe rëndësinë e forcimit të strukturave tona që kemi këtu brenda, por edhe për të punuar në mënyrë më të organizuar me tërheqjen e votës emigrantëve. Pasi këtë radhë do të votojnë emigrantët dhe ne kemi një shans të mirë që duke punuar në mënyrë të programuar të tërheqim një kontingjent të madh të votave nga emigrantët, pasi unë besoj që
një pjesë e mire konsiderueshme e tyre janë votues të Partisë Demokratike, të cilët nuk, duke mos gjetur hapësirë brenda vendit janë detyruar të shkojnë në emigracion. Dhe besoj që në ditët dhe javët e ardhshme do të shikojmë gjëra më konkrete nga angazhimi ynë në këto dy fronte. Përveç mosbindjes civile që do të jetë Zoti Spau, ishte një kënaqësi biseda me ju. Faleminderit.